Ku me marr millin qatë atë fundit që kjane në Saba e Fshiva. Hajtë se bjanë zote. Jo e bjanë zote heq. Na të të mi botesha atë gote dhe me do që shpejtë në krej dyja ja. Ku me shkuoj, kërë, ku me shkuoj? Me do ljashtë ku për shkuoj në krej. E babën ku me lo. Po e qa pritë të tëne me ta rujt babën të njëtën këto, a? Hajnë. Ja, ja. Në parë në kështu. Në kem ku me shku. Ski ku shkën, kajtë me në shku Kosovën tonë, në kërbeta. Ku që kësirë për plakin? Po plakin se gjenë sanë. A një të të menaj me ta? Po se gjenë më resanë, na shkojnë, na punojnë, na i bojnë, na do pari aqojnë, na dhe këtina për jetesë, sanë se gjonë. Po dhe të me hongër, me pi, ku që e lanë ta, ku që kësirë? Qo e i gru që të da një kafe? Hajde. Po pa vlodhe se tja, që shka lukë? Mirë, mirë, jam dhe lukë. A do lëna për lojza, mujtë me jetë? Tja, ka pak, nuk shkoj largune, sajtë për asfalë. Nga, E ku me shku me këtë gru yzeru në për gërbet, në për të njënë? Ku me dalë me këto? Kërkum. Ku me shku? E ty kush me të këqyre? Kërkush. Nuk shkojnë gërbet? Ani herë. Jo, nuk shkojnë. Këtu dhe me nëjë bashkë. Isholda, isholda, vesh pjekë. Sa së dhe pakër në dalë në këshi? A i këshia ka milën ato të i zeti, dalë e marë, dalë e bëmë në bukë. Hajde pop të apim ka një kohë. Hajde pa e kohë. Hajde pop mirë. E mirë atë gjithë, pyre. Do, po të këna shka. Shumë e mirë. A ke kollë zjame në të vetë? Me qka me kollë? Dronë që të ke poshtë, a si ke poha? Jo, se këm po që i ke pru. Që të poshtë i këm lanë të dyrë, s'ka ke dollë, s'ka ka keshë. Vesh me atë në gërbet të kanë borë. Aj me zetë, aj më rëvjetë, po të shpo këmë i bje borën, pa këmë i më dronë, mu më vetë në plakë, po këmë shumë këshyrë, mu më të në kokët, gojnën të e me jetë. Jo, bab, jo. Nuk jam të shku kërkon hesh, nuk të lo vetë. Që të me tyje. Jo. Si po shkore në gurbetë, s'po mleni vetë, me kënë jam unë këto. Jo, aja pa thetë, po se në vetë, jo. Rizbet jam me, s'po vjetë gjuna hesh, të të me orë dhe gjuna për zotit të morë. Moni, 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 mos bani kështu se, nuk e këni në rëndë. Jo, jo, s'ke me shku hesh. Këtu këra mene me ty bashkë. Aja në thetë, shka dëmë. Si su, po kjo jo. Që tu ka mene, dhe ke meneve. Që të këra me tonë bashkë? Ma vërmenja këreja, jemë nëjtë me mu heqë. A, reja të sotit. Këtë të mërë dhe ty se me nëjtë je heqë. Heqë ka me shku. Heqë me ty ka me nëjtë bashkë të me tyja. Unë i harbushë, harbushë. Ta shkëra me dojnë në për lagjë atë, këra me shetit pak me heqë, se të vynë me heqë pak, edhe mjekit ka fakë që të vynë me heqë pak me shetit, me mërë ertë posë, këtu me ty këra me nëjtë bashkë. Po konë kua kishë që shumë e shtije, e shki shumë ashtë me hongër, ashtë me pije, me të lypme, me po të zezë, me përkja me që ju këna rritë, ju sini të e posë gollë, po të një me mlonë një plakë. Të edhe të gjash dë vjetë i bajtë, po të një me mlonë, s'po i vjetë gjëna, s'po i vjetë morë dhe, duhet me ditë pak, shka unë flokë, se dhe ju këni më flokë, këni më unë ditë minja, më së hardoni, se ku shë li edhe o rritë, Ka me shku në të një kusovërë të shkoqore pa shkuve. Jo, jo, po, sijem të shku kërkon, haj. Haj, si në thetë kje shkatën, sijem të shku kërkon. Tu këna më naj. Hani, haj, bon, shë vetë. S'kena me shku, jo. U kërët jam të jam një, që qeni të nejë, tu pa s'ka me bon. S'ka më shka, jam plok, jam ljohë. Ashe që në vëzohë? U i rrës për mojë, s'ka me bon. Ashe? Una kina me shkua në qëtëm fukar Allah së ri. Ti e thëm jashtë që ti mësë bërti njëse popës të me thamë e fuaj. A vetin që e ka tensione në natë? A vetin që e ka terapi? O, jam të t'i ofë që se kishtë të një këtë mëjtit. Për vi, ku të një me shkua, ku të një me mëllonë më në 86 vjetë, ku të një me mëllonë, për të me konë të të zonë me ba një në përmallën më shtua. Ma vërë bi, rëni këtu kështë në të plakështë ma se bopë, ma fitim të madhë, keni mantërës, keni menet, që tonë se bopë, anë keni të zotë, të lësone hu, e keni se bopë, me po një trosë, që tonë me këtu se të plakë, e për të një me mlonë vetë mua. Qu të jashtë? Qu të jashtë? Plasë dhe më kur, bre. Banë që nështë i popës me thonë të da në gërbe. E kështë e këshyra ta? Mëre, mu nuk po mani, në në qëtëm po karalak nuk të rrim, o. Pse së rrim? Qysh, pësa mëre nuk rrim, po të shashe dhe pakë me linë të një, qa dëmjat me hongër te.
Ka bol që ne do kanë. Qa ashtë? Ta shë banë, ora të mërgullon. Po të grunje, sa shmjellë grunit edhe edhe kemi korë grunit edhe po shë banë. Pa i ke po kë grotë i kujshive. Po li me të ndonë gëve, të ka pikë grotë i kujshive do në gëve. Mu nuk po maninë, në qësën po karallak nuk rinja, kina me donë ku po shkojnë kraj. Ki ku shkën kështu, ku dhe me shku? Po qysh mëre nuk i ku shkën e qysh po kanë ku me shku këta tjirë? Nuk, mirë më shabon gjinja, edhe ka shkojnë njerëzit tjirë. Anja, sore nuk jam të merë, mu po më interesant që edhe pak me linë të fëmija. Linë që të ku spital shkojnë e përinë. Po në që të se rritë, të fukar alak dhe i më fënd të boks, po ki përvejt e një ma dhe fëmijnë me mojtë. E qa me bo, qa me bo, qa, me dojt ku po dojnë në kraj, që qa me bo? Nuk du më shku. Po on jam të dosht edhe te ki me ordh me mu. Nuk që shdi më në po këfje kështu në për e për po që të dhejnë me shku në po këfje. Po qka më re që të shojnë a fërt gojnë e modha? Jo, jo, jo. Na kena me dojnë edhe u kry. Jo. Po kena me dojnë, po. Jo. Po. Së më bërë të mirë jesë, për është e një ku përbleni. Apo është e njësë, ajo. Që ka më bërë, të shkënë të ka kone shkënë. Në po shkojnë. Në po shkojnë. Po shkojnë, po dhe më volë, po të dohe të të shtë mama e rë mami një. Hajtë. Dhe më rëvojnë a herë. Po së harëroni. Hajtë e bjo dhe më volë, dhe më së harëroni. Jo, jo, që farë të harëroni, apo? Hajt, kalosh e mirë.